Një polici i njësisë speciale është i arrestuar, kush prej shtetit Kosovës nuk interesohet, deri në 2 natës kom qenë prom Serbi. Ta deputet fitë mërkurës edhe presidente kom e shtin që lojë. Hetë qenë mrena dhe mos folë se. A ka mundësi ju me propozu me ndërru? E more. Veç këte i roga, deputete. Këte i roga 3 muaj s'keni punu. E Zoti ju marr rroftë. Zoti tyrin ju marr rroftë. Kush ka marrë le t'i kthe? Zoti ju dënoft. A u kuptum? Okej, okej, nuk ka nevojë zhurmë. Jo, më së zhurmë, Jo, se ka nevojë bllokada, ka nevojë vestirje, për vëdisim, ndërgjesim, se pa u vëdisu ky popull Po bllokat kur del i bani një bllokad. Nuk është, pse që populli nuk është vetë E 30 mërkurën bëhet hera 30 që këta thonë mira në vesh. Ish polici i njësisë speciale është i arrestuar, kush prej shtetit Kosovës nuk interesohet, deri në 2 natës kom qenë prom Serbi, këta na shesin këtu pralla 30 herë takom. Mas herës 30, unë e kërkoj që direkt mu përfshi edhe presidentja, përndryshe edhe ato e bëj përgjegjëse. Se boll më na më. Normal, këtu është presidentja kryesorja. Ku merr në vesh 30 herë po flet këtu, po leja lajle po çka po merrni. Jani, po Se kam me ty punën kur tonë, e Hiç po kuptoj se që- vlerëson, o hiç po du me vlerësu, mu veç kryni punë të juja. Okej, vetëm bëni diferencën, do të thonë te deputet Po, që jo, te deputet fitë mërkurës edhe presidente kom e shtin që lojë. Hetë qenë mrena dhe mos folë se. Po bëni kampanjë. Kam pa me interes, do të thonë deklaratat edhe i vlerësoj përpjekjet për një qasje më ndryshe, e vlerësoj përpjekjet, kam lexuar me interes, edhe po pres me pa diçka më serioze, do të thonë këtë drejtim. Mi po vetë fakti që është diçka më ndryshe, unë e vlerësoj edhe pres me pas një ndryshim. A keni ndonjë emër unifikues që kisheni pranuar shumë për juve? Absolutisht po, është Fatmir Limaj. Faleminderit. Urojmë të keni ditë veç pak, veç pak. A ka mundësi ju me propozu me ndërru? E more. Veç te i roga, deputete. Te i roga 3 muaj s'keni punu. E Zoti ju marr rroftë. Nuk kam marrë Zoti tyrin ju marr rroftë. Kush ka marrë le t'i kthe? Zoti ju dënoft. A u kuptum?